Shqipëria du të ketë vërherë të par një registër për emigrantët, për mes portalit i Albania gjdo ku shjeton jashtë vëndit, do të duhet të deklaroj adresën e sakt të vend banimit. Ata që nuk përmbushin këtë detyrim ligjor, nuk do t'ju ofrohet shërbim nga as një institucion shqiptar deri në vetë deklarimin e adresës. Bazuar në të dënat e drejtorisë së përgjithshme të gjendje civile, deri më tani kanë dënë adresën e sakt të vend banimit të tyra, mbi 14.000 shtetas që jetoj një ashtë shqiptar shifrën më të lartë e migrantëve që kanë bërë vetë deklarimin e mba në Greqia dhe Italia, ndjekur nga Gjermania, shtetet e bashkuarat e Amerikës, Franca, Britania, Gjamajka, Ukrajina dhe Zejlanda e Re. Kjo shifër e registrua është disa her më e vogull në raport me numrin e emigrantëve shqiptar që janë të shpërndar në përbot. Të gjithë shtetasit shqiptar që jetoj një mund të kryen aplikime dhe për antarët e familjes në rastin kur fëmijët janë në 10 vjetës.